emocione tjera, ndeshje madhe. Jo, nga kamera jemi. Fitore madhe ekipit kombëtar Erion Bogdani. Është e vërtetë, ishte fitore e madhe ku në një ekip i shumë vështirë, megjithatë çdo ndeshje ka historinë e vet dhe fatikisht ne jemi shumë të lumtur dhe të kënaqur me këtë kombëtare sepse sot na e bëri zemër mal. A pëlqeu sulmi mbrojtja e ekipit, kush ishte sot? Pëlqeu gjithë ekipi sepse kemi luajtur kompakt e thashë më parë, ishte një ekip shumë i fortë. Mm-hmm. Kishim dhe fatin që i doli një lojtar me të kuqe, megjithatë ishte një fitore e merituar ku në një ekip i shumë fortë. Faleminderit Erion. Tek sa shohim këtu pra edhe panin në stadionin Air Albania ne përcjellim në çdo kënd të gjithë emocionet. Shikoj edhe djalë të vogël i cili ka ardhur nga Çekia. Përshëndetje, si e ke emrin? Hermesusi. Si e pe Shqipërinë sot? Shumë bukur, nuk era sova. Okej, ishte i fitore madhe? Shumë madhe. Do ta mbash mend gjithmonë? Gjithë jetën time. Të falenderoj. Tifozi i vogël i ekipit kombëtar. Dua trokitje të gjithëve për çunin. Okej, ja dhe ju zonj. Përshëndetje. Fitore madhe. Faleminderit. Po ju jemi fitore live. Shumë faleminderit, jam e lumtur. Dhe pse jetoj në Prag për 26 vjetësh, jam shumë e lumtur për Shqipërinë. Super. Okej, po ju. Mësuaj, doktor. Por si kaluat? Mirë. Përshëndetje. Urime Shqipërisë për fitore, ishin fitore merituar. Mhm. Qa pe sot? Spektakl. E di që jem profesion doktor. Po. Sot qunet, këti unë, organizmit të vraposh, aq kilometra, që do të thotë? Vallaj, nuk se asë, nuk e di, gjithë që ka parë rritë shme. Okay, bravo, urime. Super, super, të vlerësoj, falenderit shumë. Falenderit. Mirë, jemi me tifozët ku je zi që nuk nalojnë së mbështetur e ekipi kombëtar. Një fitore madhe, përshëndetje. Kjo është fitore. Me thua, kemi shku 100% me forca tonë. Po. Se para, okej. Po. Na falën 3 pikë. Okej, nuk... Po, kjo është... Për erë dytë është bugur. Jo, kjo është erë dytë, për është e bindshme 100% me forca tonë. Super, fare. Do ishte interesantë ta mbyllnim edhe në Moldavi duke marrë një rezultat pozitiv. Ndeshin tjetër, apo jo? Kjo skuadër, me këte frimë, me këte djerë se lojtarët që isin, këto arroqë... E kam mirë plisin si e kam. Super. E kam vënë mirë, apo jo se tani se e burë? Me ka qërërë si temi mirë. Me shkornë mirë, jemi rregull. Okej.